Mbaj mend dimrin e ftohtë, dritaret pa xhama, ku dritën e hënës se mbulonte drama. Të tjerët me lodra, unë me sy nga qielli. Te shtëpia jonë sikur s'ngrohte as dielli. Prindërit me dy punë, por xhepat gjithmonë bosh. Kishte bukë mbi tryezë, si mund të jetosh? E shihja baban me kokën mes duarve, nënën duke qarë prej netëve të mundimshme. "Nuk kam djalë", më thoshte me zërin që dridhej, dhe litari varfërisë për dite e më shumë më mblidhej. U rrita me rroba të vjetra, me këpucë të grisura, me ëndra të mëdha, por rrugë të pakosura. I thash vetes: "Duhet të bëj diçka për këtë shtëpi." Por rruga e gabuar të thërret kur je në varfëri. O Zot, sa e vështirë ishte nata pa dritë, ku luteshe për bukë e jo për kapit. Por rruga të mashtron, të merr e të përpin, në vend që ta ndihmosh, familjes ia shton mërzin. Erdhi ajo ditë, sa po i mbusha 18. Mendova se u bëra burrë, se do ta ndryshoja këtë jetë. Kërkoja lek të shpejta, doja të jepja fund asaj vuajtje, por loja me ligjin nuk ishte thjesht një loja, po luajtje. Sirenat e policisë, dritat blu mbi fytyr, prangat në duar, çdo gjubë e errët, pa mënyrë. Pashë nënën në gjykatë, lotët si lumi rridhnin, ato pranga në duart e mia, shpirtin asaj ja lidhnin. Më dënuan katër mure dhe një dere pej hekuri. Atë natë kuptova se isha pranë të vdekurit. Ati vjeç, në kulmin e rinis, i mbyllur në qeli, larg botës, larg liris. O Zot, sa e vështirë ishte nata pa dritë, kur luteshe për bukë e jo për kapit. Rruga të mashtron, të merr e të përpin, në vend që ta ndihmosh, familjes ia shton mërzin. Dy vite aty brenda, çdo sekond si një vit. Numëroja ditët në mur, prisja pak dritë. Aty nuk ka shok, aty ka vetëm vetmi. Mendon për gabimet, pendimi të han për nxehtësi. Por ato 2 vite më bën burr për së gjalli. E kuptova se familjen s'e ndihmon dot pej malli. Sot busha 20, dera e rënd u hap. Dola në liri, botën po e shoh prap. I thash vetes: "Boll, rruga e vjetër ka mbaruar." Kam dy duar të pastra për të punuar e ndërtuar. Nuk kam rrugë të shkurtra, nuk kam më gabime. Do t'i kthej buzëqeshjen nënës, kjo është besa ime. Po rruga të mashtron, të merr e të përpin, në vend që ta ndihmosh, familjes ia shton mërzin. Erdhi ajo ditë, sa po i mbusha 18. Mendova se u bëra burrë, se do ta ndryshoja këtë jetë.